Përballamisht alarmet, mirë se ju gjetëm, kudo ku ka shqiptar, kudo në fakt ku na ndjek çdo shqiptar, sepse jo vetëm se na ndiqni kështu, po ka ndonjëri që ka pasur hallet, jemi bërë miqe. Ne jemi live në Radio Televizionin Ora News nga hëna në të shtunë në orën 21 puntual, ashtu siç jemi edhe në këtë momente. Unë jam Dejana. Ne jemi Armiri. Ne vijemi. Të nderuar, mirë se në këtë emision që do ta nisim, se kemi shumë materiale të ngjeshura, po shumë të bukura. Sonte do të sugjeroja që të qëndroni me ne, që edhe nëse nuk kënaqni, pak të nxjini dufin. Do të fillojmë me një akuzë, miq të nderuar. Prapë? Po. Është një akuzë. Po nuk është akuzë tashmë, po tash është fakt i vërtetuar. Me pak fjalë. Prit. Direkt sa them unë akuzë, niset makina. Maj duartë këtu. Nisim me një akuzë. Çfarë na ka ndodhur pak muaj më parë? Bëj pyetjen. Çfarë ka ndodhur pak muaj më parë, Armir? Po, më fal. Mos u përgjigj tani. Pak muaj më parë. Pak muaj më parë, ndërruar, miq, ka ndodhur që këtu vjen, pak javë më parë, ndodhe që vjen një zotëri dhe na thot, vlla im është i sëmurë. Ka pësuar një aksident. Aksident shumë të rëndë, ka qëndruar në koma për një periudhë gjatë, ka qenë me kemp, pra, i pa aftë për punë, dhe është ma e që në kempin, edhe thonë, është i aftë për punë të letë. Përveç problemit që ka në sistemin nervor, ka dhe dëmtime në trup me zi rrinë në kam. Dhemi në po të shanë, po është i doktor e shtarë, pse harova dhe emër për të atë digjoni, e cila... Do në i gjithë motra. Në i kafe të vogër, se ka dalë mod kafe. Thot, ky zotria që do kafe. Në fund fare, ne e vërtetojmë që do një kafe, për shkak që mos të ndjekim elementet që tani, po të ndjekim materialin e një përmbledhje të asaj që ka ndodhur me këtë histori. Në shison fakti për këtë sëmurin, vllajin e sëmurit, i cili i kanë hequr të drejtën e kempit. Si në sigurime shoqërore dhe ndima ekonomike 33-ja që mirte, përsa ka këthu një përgjigje, tha komisioni normali që nuk mund t'i japim gjë. Kur një kosisht, spitali i Vlorës i ka dhenë dhe ilaçe që nuk rimborsohen, sepse janë të shtrenjta, ka themi ju kuj familjes. E këm bërë kërkesën të komisioni e pronë në Tiran, më tha që në datën 4 mars do marsh përgjigjen. Më kanë dha ka atu lartë e poshtë për Vlorë, duke paguar taksin 3 herë nga 20.000 lek me të sëmurin brenda, me të urinuar në serdile, si shqetësime që i dimë edhe vetë. Në Allakasi në Vlorë, vinim në Vlorë, thoshte e Vlorës që ja kam dhenë përgjigjen. Doktoresh Jona më hithë përsëri për në Vlorë të kolegja saj, më Allakase. Arsyeja, do një kafe. Po për kafe unë s'kam, sepse kjo s'ka të marri ilaqet. Vla juaj, është rrituar më heret me kem? Nga 2010 dhe në 2014. Si vjetë, e kishtë në 13 shkurt, e kam qua personalisht, e kam parë, në njësë vlorë, vajtë më vlorë, imi këthyrë, në datën 19-ta do vishtë të marrë fletë vërtetimin, vetëm, pa altinin. Komisioni i fjerit. Në po altini, kur është vlerësuar, ka qënë në komision, ka qënë prezent? Jo, se më thanë mos e silë. Vete në vlorë e shkruan i aftë për punë të letë, do më thanë i stabilizuar, një kosisht më shkruan dhe i lache që janë të shtrende me qarët i blej. Në po vla juaj, është i aftë për punë? Absolutisht jo. Qërë problem? Jo se nuk duat të përfitoj. Ja pej shërbimin atë ideal, ka i bjetë, se nuk kam mend kokt. Në dishin gje. Kjo është diagnoze që ka dhenë psikiatria e Vlorës. Pra e shkërkua konsult nga komisioni. Po. Atje dhe ata ka dhenë këta. Duke qenë kjo diagnoze, atëre kjo nuk përfiton si mbas këtë, se ka kriteri fikse. Atëre me gjitha te, kjo nuk në zire jashtë, por kalon, cikli ploti mbyllur është kalon në kempe prorë. Dhe kalon me dosë zyrtare, nuk kalon shumë në kemë. Po, e bërë edhe kërkesën? Jo. Ky bën vetëm një kërkesë. Normale, dosja qohet zyrtarisht. Fiton, apo nuk fiton, këtë gjë e vendosë kempje e prorë. Do dalë për pare kempje e prorë kërkesën? Do dalë për pare kempje e prorë. Për të interesuar në lidhje me rastin e Altin Fejzullahut nga Fieri, ne kemi ardhur edhe pranë KMC Hapit e Prorë. Ditën e sotme kanë mbërritur edhe dosja nga Drejtoria Rajonale e Fierit pranë këtij institucioni. Na bëhet me dije nga një specialist i cili është duke parë këtë dosje momentalisht se brenda një afati 30 ditor, duke afruar pak në kohë, kjo dosje do të trajtohet.
Në fakt, vet pacienti është i detyruar që të vitë të paraqitet përpara komisionit për të marrë edhe një vendim nëse i takon të marrë kemp apo jo. Jemi interesuar gjithashtu pranë KMC Hapit Tepror, nëse përbën një shkelje fakti që ky smur në ditën që duhet të dilte në komision në fier nuk është paraqitur pasi psikiatria i ka thënë të afërmve të tij se nuk kishte nevojë ta sillnin dhe përgjigja e specialistit ka qenë: "Kjo përbën një shkelje." Do të presim që ky komision e pror të gjykojë rastin e zotit Altin Fejzullah për të parë se si ky rast është ndjekur edhe nga drejtoria rajonale e Fierit përsa i përket pagesës së kempit, dhënies apo mosdhënies së tij. Kjo ishte një përmbledhje e vogël në fakt të gjithë sorollatjes që ai zotrik ishte bërë për vllain e vet nga Vlora në Fier, nga Fieri në Vlorë, më pas në Tiranë dhe të gjitha këto për kushtet e asaj familje që nuk është mirë me të ardhurat ekonomike, ishin shumë për të paguar taksin, njëherë 60, njëherë 50 mijë lekë. Dhe përveç pagesës, ka dhe kushtet tjera, sepse ai zotri që është i smur, ka probleme të shëndetit mendor dhe shumë nga funksionet e trupit nuk është se i kontrollon. Dhe përgjithsisht ju keni provuar në taksin, nëse ti ke dikë që m'falni apo që nxjerr ushqimin apo që ka probleme të tjera, nuk ta merr taksisti. Imagjinoj një njerëz që të mirën të keqen e bën aty ku është, një njerëz që mund të tekë dhe të zhvishet aty ku është. Sipas vllajt se sipas komisionit Fierit, ishte për punë të lehta. Domethënë tipit pulari, domethënë çfarë quhet punë e lehtë, unë nuk e di. Punë që të mos domethënë punë rënd, ishte mos ishte ndaj ministër ose ndaj kryetar dege. Punë e lehtë ishin gjithë të tjerat, ku mund të punonte ky zotri. Mirë. Tani është një histori, ikën dhe plakat, ishte 11 mars pa me, ikën dhe plakat, jemi sot 17 prill, ndërkohë e solën në Tiranë, po që mos argjojmë kohë, thjesht po e them me dy fjalë, e solën në Tiranë, e solën familjarët e tyre me shpenzimet e tyre. E vizituan dhe dhanë dështrohet në spital. Këtu në spital ne do shohim ecurin. Do t'i bëjmë dhe kontrollin dhe në fund fare do të marrim një vendim. Ka të drejtë ajo zonja Fierit që thotë ky është i aftë? Apo ajo zonja Fierit është e pa aft? Ishte zonja Vlorës ajo. E Vlorës është e pa aft duke nxirë të aft këtë. Pa. Kjo ishte dilema dhe sot ishte dita e madhe. Dita e së vërtetës. Pas 9 ditësh që mbajtën aty. Datë 17 prill vjen edhe një herë nga Fieri e gjithë familja për të parë dhe për të futur në komision të sëmurin. Momentet e para të ankthit. prill, miqtë e misionit Alarm, ne gjendemi sot pranë KMC Hapit Tepror në krye qytet. Për sa i përket dhënies së kempit për rastin e Altinit. Shkojmë dhe takojmë ja ku është Altini, e ëma dhe i vllai. Si jeni njëherë? Altin, si je? Mirë. Mirë ja? Mirë. Si jeni? Faleminderit. Faleminderit. Arti, që gjithë këtyre ditëve juve me Altinin keni qenë edhe të shtruar në spitalin psikiatrik. Çfarë ka ndodhur? Gjatë 9 ditëve që kemi qëndruar në spital të psikiatria të Pesa, kanë ndjekur gjitha ekzaminimet. Brenda 9 ditëve ka qenë biles Irma Dilaveri ka qenë prezente në çdo moment që e kanë ndjekur personalisht mjekja. Nga gjitha ekzaminimet që u bën, që si ku, presim përfundimtare që kemi lënë për sot data 17 për të marrë vendimin e pagesës. Shpresojmë edhe të dalë e vërteta, si e kam kërkuar me ngulëm nga fillimi deri tani në fund, presim. Si veprimet që ka bërë në shtëpi edhe në spital i ka shfaqur. Që edhe mjekët e kam parë. Disa prej tyre. Unë themi urinimin në vete, po. Heqjen e pantallonave të pavetdijshme normale. Si dhe cigaren e pinte gjysmën edhe plurin e kalonte në gojë, edhe gjysmën e cigares e përtypte, pastaj edhe farzoletën e hundëve. I fshinte hundët edhe e përtypte, e kalonte. I ka bërë të gjitha ekzaminimet, aty dhe rezonanca që ishte më e fundit fare që pretendonin që ishte në gjendje pune. Por rezonanca nxori që ishte më vri fare, si themi neve. Si 96 që kanë zhje Greku nga spitali, me ato procedura, me ato ekzaminime që i ka dhenë Greku, të njëtet ekzaminime një zori dhe spitali, këtu në Tiranë. I njëjt, i ka dalë. Atër, futem i brënda sepse me Sasho Altini me zi po qëndronë, të ule të pak të? Po, pa tjetër, pse jo. Më të shëqërosh. Po. Okay. You know I like it to be. You better go with me, girl. Come on.
Jam filmime të kryera me lejen e familjarëve dhe i falenderojmë që na e lanë mundësinë, por besoj që nuk ka nevojë që ti jesh një doktor me grada për të kuptuar se sa i aftë për punë, të lehtë apo të rëndë, është ai zotëri, ai pacient. Megjithatë, për fatin e mirë, nuk na e kanë lënë ne ta gjykojmë këtë gjë. Dhe për fatin e mirë që ka ekspert tamam, njerëz që nuk luajnë me jetën dhe me shëndetin e njerëzve. Pse të ndërruar miq? Pse Armir? A pra pse? Po pra pse? Sepse pjesa sepse të takon ty tani. Po po, më fal, se utova, isha po kisha ju në të thella. Normalisht në Shqipëri ka një rregull që vdekja është statistik. Kur vdes një, është vdes një. Kur vdesin 3, 5, 7, atëherë statistik. Aksidenti i rënd, se vdiqën 3 veta. Po edhe një vet kur vdes. Është i rënd. Është shumë e rënd që një person i vetëm, siç është Altini, të vuajë. Dhe mirë që të vuajë nga këto probleme të shëndetit që nuk ka ç'i bën njeriu. Por të vuajë edhe nga problemet që i nxjerrin punojësit, misionarët e shëndetit. Një zonjë, e cila është mjeke atje, është, nuk e ka kapur rilindje akoma, dhe uroj, në këtë rast, do t'i puth dorën, në qofë se do t'a kalojnë, asaj zonjë do t'i japin, ashtu si do të ndishti pas pak, që atë që do t'i vllai Altinit. Zonjë, ke dalë pa aftë, po, sepse një njeri pa aftësi pune, e ke nxjerr të aftë. Dhe o e keqe, që ne nuk e pranojmë, po e pa aftë do ta pranojmë, sepse ka nxjerr komisioni e pror, kempi e pror, sot ka vendosur. Po e zbulojmë se nuk është ndonjë surprizë. Jo, jo, lëre surprizë. Po mirë, dakord. Ne ta ndiejmë se çfarë tha komisioni e pror, kempi. Këtu pas i ekzaminoi, ushtroi spital, e pa, i bëri edhe pyetje atje, çfarë tha? Normalisht ju e kuptoni përgjigjen, po ta ndiejmë. Po. Mishë të emisionit tonë, kamerat nuk janë lejuar brënda, por në fakt ka hyrë në këto momente Altini shëqëruar nga ëma dhe nga vlaj, për të pritur edhe vendimin e komisionit më të lartë, pra këmët sa apit e prorë në kryo qytet. Presëm tani vendimin. Shpresoj të jetë drejt, shpresoj të jetë përfundimtari edhe drejtësia që meriton. Është zbardhur mishë të emisionit tonë edhe vendimi i këmët sa apit e prorë në këto momente, dhe në dorë vërtetimin e mban Ardi. Ardi, po, lexoj pak të lutem. Po, Altin Fejzullahu plotson kushtet për të fituar të ardhurë për invaliditet të plot prej datës 1.3.2014 deri në 28.2.2015. Me qënë se vonë nga sëmundje që s'para lexoj do të fort mirë shkrimin e mjekve. Ndalu pak të aftësia për punë dhe më lexoj çfarë shkruhet aty. Aftësia për punë, asnjë lloj pune. Asnjë punë për të bërë Altin Fejzullahu. Atër? Ky ka qenë vendimi i KMC Apit e Pror, në fakt është ndjekur ky rast mishë të emisionit ton, që nga spitali i Fierit, nga ku komisioni atje vendosi krejt të kundërtën e kësaj, atje u vendosë se Altini ishte jafë. Vendosi jafë për punë të letë, nërsa dele kundërta dhe dele drejta dhe e vërteta, që unë kërkojta me këmgullje, dele vërteta që është asë një loj pune. Dhe i bëhe thirje institucioneve shtetërore të marin masa. Ndaj kujt? Ndaj doktoresh Jona Zilja, psikiatrija e Vlorës, e cila e nxori të aftë për punë të lehtë. Tani i bëj një thirrje edhe asaj personalisht, i them: Jona, nga paaftësia që ti nxore Altinin, të them që ti je e paaftë për të drejtuar institucionin. Çfarë pozicioni mban për kjo punojse që ju po thonë? Psikiatre në psikiatrinë e Vlorës. Je ti e paaftë për punë. Dhe të bëj thirrje shoqërore njerëzore, si thonë, të largohesh nga institucioni. Me ndërgjegjen tënde të pastër, nëse ke ndërgjegjen e pastër, pa rryshfete, mos kërko rryshfete, të pish gjakun e këtyre personave, po i je drejt për drejt si e prori sot në Tiranë. Më drejt për drejt se edhe djali tani që ju drejtua Jonës nuk besoj se ka. Po, po. Megjithatë, na kujtuan sonde se një natë harruam. Po, dakord, e drejt. Bjeri, Diana, bjeri. Do t'i bje me shumë kënaqësi. Hop, i këm dritat. Na bëhet shumë qefi që u zgjidh. Ne urojmë gjithë të mirat kësaj familje. Në fillim i falenderojmë që na besuan në ne. Edhe si gjithmonë, si mastic që jemi, e çuam edhe këtë deri në fund. Dhe sirena tjetër është pikrisht për atë zotrim, pra për të vllajin.
Për shumë arsye. Arsye e parë, se të paktën ne shqiptarët e ndej kemi këtë tradit që familia nuk të lëshon. Në rrasin konkret u bëj sebep më qëmë qakiz dhe mastic se ne, që qojt derë në fund. Ne ishim thjesht një mjet gjindim. Është gjitha merita ati që qojt derë në fund. Dy, e përgëzojmë dhe falenderojmë sa nuk bëhet artin, për faktin se me kurajon maksimale e qojt derë në fund, por nuk apërtoj të bëj dhe akuzën të vërë gishtin, të nëncoj që i kërkuan para, dhe të thoj, sot, doktoresh, ikë se nuk je për këtë punë, është gjunaf, merë njërez në qafë. Mos je për në i punë më të lehtë. Po, ja, ndoshta. Ja, për punë të leta. Nuk të një pa afë parë, për jetë njërez në që ndoshta nuk je. Tani ka dhe një tjetër element të vokër. Ndërkohë që ne transmetonim këtë temë, ashtu si për temat e tjera, ka e plot njërez dashamirës e vullnetar që sensibilizohen. Njërez që duen thjesht të japin diçka, jo për të pasuruar një familje se nuk, shëndetin nuk e këthen, ose në rast e shumë të ralla mundot, po thjesht për dhe një kontribut, thjesht për ato leket e taksis. Dhe na vjen një mesaj, si që vjen gjithmonë, duhet të kontribuoj të japë diçka. Me shumë mundim e kontaktojmë zotrinë, dhe me mundim, jo në sensi, se saj morëm telefon e erdi, po nuk do në të njënte, as identitet, as emër, as mirë, me zim som që quhet Sokol. Dhe sot me buzën në gaz, te kësa i thamë, Sokol, dhuratë në tënde ne du t'ja japim kësaj familje. Po na thuaj kush je? Po pse më falenderoj mua tha? Falenderoj Zotin, tha, dhe jemi të lartë të gjitha. Kështu që ne falenderojmë Sokolin për zemërbardhësinë dhe këtë gest. Ne duam ta përcjellim në ekran edhe për transparencë, po edhe për kënaqësi. Le ta ndjekim. Altin, duke qenë se rasti yt është prezantuar në emisionin ton, një djalë i ri, ndoshta pak më i vogël se ti në moshë, të ka bërë një dhuratë të vogël, merre. Janë 20.000 lek të reja ose 200.000 lek të vjetra? Po, ka këtu? Po, ka këtu brënda. Ja, i morëm. Po, Meri, mund të blesh diçka me to. Qëfar këtë shirë ti të blesh? Qa të temë? Po, që peqa e që? Êshtë zarf, ka lek brënda, lek që ti të blesh diçka. Meri. I themi falenderit shumë. Do të falenderosh Sokolin? Po, mere, mere. Ja, morëm. Mere, mere. E mora këtë. Dakor, da i është, e kuptoj që është, nuk është në gjëndje. Arti? Falemderit, shumë falemderit. Daj, një djali ri, i cili ka parë këtë rast, dhe sigurisht që ka ndjerë keqë Arti për familjen tuaj, ka dashur të ndimoj në një mënyrë simbolike, por pa dalë vetë, dhe pa thënë, madje, asë mbiemrin e ti, vetëm quhet Sokol dhe këtë e ka marrë vesh nga komunikimi, ka dashur që t'ju vidi si në ndim. Është një gjest thjesht human. Shumë human. Sokol, të falenderoj jashtëzakonisht shumë. Ke falenderime nga të përzemër nga familja, shumë falenderit. Zoti të bekoj ku do ti të ndodhesh. Shumë faleminderit. Falenderimet nuk mbarojnë me këtu, po vazhdojnë akoma me grupin e gazetarëve të Ora News që janë në teren, sigurisht edhe me gazetarët që janë në studio. Shumë faleminderit personalisht dhe familjarisht, shumë faleminderit për rastin që e nisët nga fillimi dhe po mbaroni deri në fund. Të nxorëm një të vërtetë që Altini përfiton kemp. Është i pa aftë për punë. Jo na largou nga puna. Faleminderit. Kam këtu pranë edhe nënën e Altinit. Zonjë, edhe ju keni qenë gjatë gjithë saj kohë bashkë me ne, keni parë të gjithë procesin. Si ndjeni tani? Po, kemi qenë bashkë me juve, na keni ndihmuar shumë, shumë u faleminderit. Deri në ditën e fundit keni qenë pranë nesh. Shumë faleminderit, underoj shumë emisionin tuaj. Faleminderit dhe Sokolit, shumë faleminderit e kam në zemër. Shumë faleminderit, underoj shumë. O Sokol, sa falënderime more, bashkohemi edhe ne, o Armir, mos tuaj, tani jemi të shnjerëzor, si jemi human, ne këshu e shikon pra që ka dhe njerëz e tillë që edhe kur bën gjesi nuk dalin as fare. Nuk jemi për vete, që kam për tjerët. Jo, ta di. Por thjesht për transparencë, temi ishin 20.000 lek që ta di dhe Sokol që ato lek që soli shkuan po aq sa janë. 20.000 lek të reja, të lutem, se kësoj. Të reja, s'ka, të vjetrat kanë 50 e sa vjetë që kanë ikur me qarkullimi. Tani dalim, temi tek një histori e cila zë film mbron. Ju e mbani mend këtu në këtë emision, ne transmetuam ankesën dhe gjithë vijimi ndjekjen e çështjes së një zotëri i cili ka marrë me qira një objekt. Objekti është 3 kat, 2 kat e ka marrë ky me qira. Thotë që i zoti i ndërtesës, pra ai që e ka lëshuar me qira,
ja bën për inat se do t'i marë biznesin, dhe me influencën që ka, i ka prerë dritat. U bën kohë që ky është pa drita. Erdhi bëri denoncimin tek emisioni Alarm, dhe ta rikujtojmë atë që ishte mbrëmë. Unë në 2 nëntor të 2009-ës kam marrë një objekt me qera që quhet Bar Restaurant Villa Ada. Objekti është i përbërë nga 3 kate. Ushtroj profesion bar, restaurant, hotel. Me datë 3 të prill të 2014-ës më ka ardhur kontrolli i çezit i cili bëri matjen e energjisë në terren. Dhe pas shumë kërkesash që ka bërë pronari objektit për prerjen e energjisë elektrike, sepse nuk ka knajsin që të rrim më unë këtu brënda, duke bërë gjithë investimet, gjithë gjërat. I vetëmi problem do dhe më thënë që ka bërë një kërkes për prerjen e energjisë elektrike. E gjithë kjo problem ndodhë, sepse që unë të largohem të mbyll biznesin, i cili ka aktualisht mbi 15 persona të punësuar, dhe arrin deri aty sa që të bëj palë edhe palët e tjera që nuk kanë lidhje me këtë kontratë qeraje. Sepse në bazë kontratës qeras që thotë që çdo lloj mosmarrveshje me palët e treta i zgjidh vetë pronari i objektit. Në këtë rast çezi është bërë palë me zotrin dhe me datë 4 me një mënyrë verbale më ka ardhur, më ka prerë energjinë elektrike pas një lloj njoftimi. 4 prill. Duke më lënë 12 vet pa punë dhe duke më bërë një dëm ekonomik të konsiderueshëm materialesh, ushqime, pije, të gjitha çfarë ishin nëpër frigorifera. Për këtë arsye u drejtova bëra dhe një kallëzim ke krimi ekonomik, jam drejtuar dhe gjykatave, jam drejtuar, kam shkuar disa herë ke drejtoria e çezit, por e vetmja rrugë zgjidhje nuk ka. Përgjigja është, edhe nëse ti do paguash energjinë elektrike, duhet vi vetë pronari i objektit. Shkova ke shërbimin ndaj klientit dhe më thotë, të rilidhet energjia elektrike sepse abonenti nuk është debitor, ka ankimuar faturën korrik gush 2013 për mbi faturim dhe është në proces akordi me çes shpërndarjen për 2009, ka marrë vonesën e 2009-s, e cila mbaron me 1.5.2014 në bazë të aktmarrveshjes. Dhe kam letrën e rilidhjes. Në momentin u lidhën energjia elektrike dhe me një urdhër verbal në ora 8:20 të darkës, që kam njoftuar dhe 129-ën, më kanë ardhur dhe janë shkëputur energjia elektrike. Me një urdhër verbal, cila ishte arsye, çfarë thoshte? Thoshte ky urdhër. Kemi urdhë nga drejtori dhe nuk kemi çfarë me të bë. Erdhi edhe oficeri i policisë gjyqësore që u njoftu nga salla operative në vend ngjarje, mori kontakt me këto persona dhe sot e kësaj dite un jam pa energji elektrike. E bukra është sepse në ditën e hënë më thanë që duhet të shkosh të bësh një riaplikim. Ke çes shpërndarje, ke KNT-t. Kam shkuar ke KNT-ja, kam marr një tjetër rilidhje energji elektrike. E çfarë datë? E datës 7/4/2014. Edhe pas saj kërkese, kam shkuar, kam takuar vet Arben Pregjën, drejtorin e përgjithshëm, dhe i thash, të lutem, edhe në qovë se jam në proces ankimimi, dhe këshu, dëmi që po më shkarktoni, nuk ja vlen që unë mos ta paguaj, të bëm një akt marveshe. Më ka thënë që kjo kontrat lidhet me energji elektrike, vetëm në mënyrë në qovë të se vjen pronari i objektit. Më falë, ju me pronarin, keni një kontrat për këtë biznes? Unë kam një kontrat me këtë zotrin. Dhe kur s'ka do? Dhe kjo kontrat është e vlefshme për 12 vjet dhe s'ka do në 31/10/2021. Pa, kjo ishte ankesa e mbrojtshme cilën ne ndoqëm deri tek çezi, tek ere. Tek ere na thanë që duhet marrim sot informacion. Mirë, po siç e kuptuat, nuk është një histori kaq e thjeshtë, dikush ka shkuar i ka prerë korrentin. Është një konflikt mes atij që ka vënë qiran dhe këtij që ka marrë qiran. Është një konflikt i cili pastaj është shpërndar në mënyra nga më të ndryshmet. Unë do t'ju ftoja ta ndiqni këtë emision deri në fund sepse ka zhvillime interesante. Normalisht për profesionalizëm dhe për etik ne kemi takuar edhe pronarin e objektit. Po, pse të djegim të themi të gjë, pas publicitetit? Mos i digj, njërë publicitet dhe sigurisht pasaj do të dëgjojmë edhe palën tjetër, se e kemi për detyrë të dëgjojmë të dyja palët, pas pak, këtu në Alarm.
Jemi rikthyer sërish të dashurmiqesh, jemi në pjesën e dytë të alarmit, këtë gjë e dini. Ato që nuk dini, ndoshta për ata që nuk kanë qenë në pjesën e parë, është që po flasim për rastin e dieshëm të një biznesmeni, biznesmeni ndjes, i cili ka ardhur dhe është ankuar që pronari që i ka lënë me qëra objektin i ka prerë dritat. Ne lam tek ankesa e këtij zotërisë, por sigurisht do të dëgjonim edhe palën tjetër. Ata që na kanë ndjekur në brum kanë parë edhe një episod të xhiruar nga kamerat e sigurisë. Kur i zoti i ndërtesës briste me një kalash. Po, se kjo ishte. Dhe ne e pyetëm, normalisht, dhe ai na shpjegoi që ka dhe një polici private dhe armën e ka marrë sepse është dashur ta dorëzoj. Kjo nuk ka vlende për ta nxjerrë në ekran, po thjesht për ta sqaruar, pra okay. për ta marrë në intervistë. Në intervistë neve e pyetëm për gjithë këto pretendimet e tjera. Mos vallë doni të prisni kontratën, mos vallë keni ndërhyrë që të pritet të priten dritat, dhe në fund fare jeni për një Balafaqim kok më kok? Lëri, lëri surprizë. Ju falenderoj një herë për interesimin. Është shumë e rëndësishme kur trajtohen probleme të kësaj natyre që të dëgjohen të dy palët, jo vetëm për rastin konkret, por në çdo rast tjetër që do shqiptarët kanë probleme, kanë shqetësime dhe e përgëzoj dhe emisionin tuaj për kontributin e madh që jep në shoqërinë shqiptare. Për sa më sipër un po ju sqaroj me këto dokumenta që kanë përpara. Ka një kontrat midis palëve, unë jam pronari i ndërtesës dhe qiragjiu. Ndërtesa ka 3 kate plus një papafingo, nuk e kam dhënë të gjithë ndërtesën, kam dhënë vetëm 3 kate të saj, dhe vetë, jetoj sipër, kam dhe një aktivitet time, si që është sala operative dhe ambjente tjera të punëve të mia. Dhe në bazë të kontratës, në pikën 2 të kontratës, thuhet që do të paguhet çdo muaj qiraja dhe kjo pagesë do të bëhet në bankë. Për shumë arsye, sepse jam jashtë apo jam, dua që edhe kjo do të bëhet brenda datës 5 të çdo muaji. Çfarë ka ndodhur gjatë këtyre periudhave? Ka ndodhur që zotëria, ky është një dokument bankar, i cili është marrë origjinal nga banka, të cilin duhet vendi dispozicion, pagesën e fundit qiras e ka bërë në nëndor të 2012-s. Nga 1 dhjetor 2012 dhe deri në momentin që po flasim, kjo është e freskët, nuk ka paguar më asnjë euro pagesë. Kështu që në këto kushte që jemi, shuma e pagesës që rasë përshveç pagesës e më pashme, arrin shumë 20.900 euro të papaguara qera, pra i qera e bardur. Në këto kushte, kontrata është nul, pra që nga këj moment, pare se të kesh detyrime, pare se të kesh të drejta, duhet të kesh detyrime. Duhet paguash qeran e ambientit, dhe dyta duhet paguash edhe energjin elektrike. Çfarë keni bërë? Jeni drejtuar gjykatës për këtë problem? Jam drejtuar gjykatës shkallës parë, e cila në vendimin e saj 12.052 që do t'ju jap, ka prishur kontratën e qeras, dhe detyron atë deri në momentin e dorëzimit të sendit të paguajë qeran dhe gjithë detyrimet që rrjedhin nga kontrata, siç është dritat, uji, energji elektrike e tjerë. Dhe por zotëria sigurisht për të përfituar kohë e ka apeluar çështjen dhe siç janë gjërat që kanë procedurat e tyre, po presim që është e ka rritur në apel, dhe jemi pritur që të marrë vendimin apeli për të shprehur se shprehur dhe gjykata e shkallës pare, si da mjep të drejtët që vinë për shkak të pronës dhe pronësis që më kam. Ka një proces verbal, firmosëm datë 7.11.2009, kur zotëria ka marrë 3 sahat. To sahat kanë arritur një shumë detyrimi 15 milion lek drita, të papaguara. Jam drejtuar disa herë qezit, me shkresa, që para 2 vjetësh. Pastaj para një viti ka pas një sistem, kam biseduar, kam dhe emailet me drejtorin e përgjithshëm Çezit që ka qenë përpara me zotin Dollapi. Do t'i ndërpresim, do t'i bëjmë etj etj. Ka arritur një moment që 2 nga sahatët i kanë ndërprerë dhe ka marrë sahatin e katit parë, ka bërë punime, se i zotit diçka bërë brenda me pronën time, ka ndryshuar strukturën e brendshme, ka çarë muret, i ka mbyllë, i ka bërë dhe me sahatin e Edhe një pyetje të fundit, nëse do krijojmë mundësia, a jeni i gatshëm që të bëjmë një ballafaqim me qiradhënësin tuaj? Unë jam i gatshëm me ballafaqim jo vetëm me qiragjin, por me këdo që quhet institucion shtetëror apo jo. Siç e kuptuat, situata është tashmë më e komplikuar se kur. Pra, jam dy palë që çdo të dyja pretendojnë të drejtën. Njëri thot, unë jam në të drejtë të zotit, kam një kontrat. Në basë saj kontratet, deri vitin 2021, të më lë rehat, të më roj punët dhe hallet e mia, të zhvilloj biznesin. Po, ky do të zgjelos dhe do të marrë biznesin për dritat. Zotria tjetër thot, pritot.
ka një thes me lek për të më dhënë qera, nuk mi ka dhënë, i kam fituar gjërat me gjyq, dhe ndërko, pastaj, janë dhe këto historit e tjera të sahatit, jo për një sahati për këtu, jo për 3, jo për 4. Atere, gjama e mirë, në këtë rast është një bë... Lafa? Një bë lafaqin. Dhe ne, shkuam nga zotria, morëm premtimin, pra nga zoti Softa, morëm premtimin të regjistruar në kamera, po, jam gati për balafaqim. Shkojmë tek zotria tjetër. Po, të biznesi, u pranë. Një biznesi, them. Po ti, po dhe jam gati. Asami. Në moment që bëhemi gati për balafaqimin, ku më? I merë policia. Mos ja fut këtë dy? Të dy. Po pse? I merë policia për sqaruar diçka. Ta më thënë, cila ishte historia? I zoti i ndërtesës, zoti Softa, nuk hynë dot në ndërtesë, se do në ty të merte çfarë? Pasaportën. Plaçkat e veta për t'ikur jashtë shtetit. Nuk kalon dot në objektin e vet. Atëherë të shohim këtë ballafaqim. Ta ndjekim. Pas intervistës së zhvilluar me zotin Fation Softa, ne rikontaktuam përsëri zotin Elton Mezini. Sa po ishim duke zhvilluar një intervist me zotin Elton Mezini, a ju thirë me urgjens nga komisariati nr. 2, ku ndodhet dhe tani aktualisht. Por, zbuluam me një detaj tjetër shumë të rëndësishëm, se edhe zoti Fation Softa është thirur pranë komisariatit nr. 2. Dhe pak më vonë, do kemi një ballafaqim të zotit Elton Mezini me zotin Fation Softa. Ne do presim këtu për para komisariatit nr. 2, për të parë dhe për të dëgjuar reagimet se çfarë po ndodh. Ja pra mi, siç e patë edhe nga pamjet, zoti Fation Softa po hyn në komisariatin nr. 2. Zoti Elton, përshëndetje njërë. Përshëndetje juve. Si ishte puna, për çfarë ju thirrni? Problemi ishte për të zgjidhur konfliktin që ka lindë mes meje dhe qeradhënësit, që domethënë të bishim në një konsensus, me gjithë ndihmën dhe domethënë ja di shumë për faleminderit si shefit komisariatit, si shefit të krime, për bashkëpunimin që të bim në një konsensus, por ky zotri nuk ka tolerim. Domethënë ky zotri mban ke vetja. Po çfar thoshte zoti Fatin? Asgjë fare, domethënë po të njëjtat pretendime absurde që ka. U sqarum për shumë gjëra, shumë, po problemi vetëm është domethënë që po në çfarë përfundimi dolet? Dolet një... Që do të vi sot të marri vetëm pasaportën. Të tërheqi pasaportën në objekt, sepse pretendimi ti është që i kam pasaportën lartë. Dhe nuk e tërheq dot? Edhe nuk kam se si ta marrë, do të shoqërohet nga forcat, nga oficeri i komisariatit nr. 2, i zonës, që të tërheqi pasaportën dhe plaçkat e veta, sepse nuk është shtëpi banimi. Në fakt, po... Përse ju thirën, cila ishte arsyeja? Për të gjetur një konsensus mes palëve. Zoti Fation, ne duam të dimë një herë pikëse parë arsyen përse u thirët ju dhe zoti Elton Mezini te komisariati nr. 2. Asgjë, unë kam kërkoj të marr pasaportën time, kam dokumentat, me që do hiki jashtë, kam një vizitë mjekësore për të bërë. Edhe jam bllokuar, s'kam kartë identiteti, kartë shqiptare, por nuk kam pasaportë, kam pasaportë italiane. Ta marr të dalë. Pse nuk ju lejonte zoti Elton? Kam mbyllur, e kam mbyllur. E kam mbyllur derën, thotë om liro drita dhe nuk lejmë në shtëpi. Mbas ballafaqimit që bëhet në komisariat, tani mund të hyni me forcat e policisë. Jo, po hy vetëm sa të marr pasaportën, prapë do e mbyllë. Kështu thotë, kaq leje, sa të marrësh pasaportën, do ta mbyll prapë. Kështu që shtëpinë e mban ai. Banesën ti. Unë po shkoj në banesë, të marr dokumentet e mia. Me forcat e policisë. Po, ti të rrin prezantit, të javën derën, se i thatë rrin këtë mos ketë një. Unë s'kam as konflikt asgjë me ta. Po të shikosh edhe këtë e ka mbyllja, edhe këtë e ka bë parkim këtu. Dhe shikoni edhe kur t'hypi në shtëpi, dera se si është e mbyllur nga ai. Ka thirrë dhe i kompani private. Gjithmonë bën presione të kësaj natyre. Ju kuptoj. Sot në mëngjes bëm një intervistë bashkë ku ju më shpjeguat dhe thatë pjesën tuaj. A jeni përsëri gatshëm që të bëjmë një ballafaqim për të gjithë ato problematika që ka kjo çështje? Unë jam i gatshëm në çdo lloj ballafaqimi, në çdo lloj debati, në çdo lloj gjë për të folur, sepse në fund fundit jam transparent, jam pronën time. Po kërkoj të shkoj në shtëpi time, po kërkoj të drejtën për mos pagesë të qirase, për mos pagesë të mendosa shqiptar ka që kanë pronë atje në këto kushte siç jam. Tani ne bëm shumë mirë Armir që i dëgjuam të dyja palët.
Po, këtu çështja u ndërlikua më shumë. Kemi ndërhyrjen e policisë në këtë ballafaqim. Kemi ndërhyrjen tonë ne si media. Dhe unë nuk kuptova asgjë dhe kam përshtypjen se shumë qytetarë shqiptarë që po na ndjekin u ndërlikua aq shumë sa kush ka të drejtë tani? Do të thotë çfarë po ndodh me këtë ballafaqim? Të drejtën normalisht do nxjerrë gjykata se për fat palët janë drejtuar gjykatës. Po, ne po shohim që është tensionuar aq shumë situata, sepse siç e shtinë kur fillon puna që vihen edhe këto të voglat, këto drita që t'jap pasaportë, më jep këtë që t'jap atë, do të thotë që më as policia për pajtim, as media aq më pak nuk kanë më gjë në dorë. Sidoqoftë, sidoqoftë, një tentativë të fundit për të qenë të qetë dhe korrekt, ne e bëm ose më saktësisht merita kolegut Olsi, i cili me qetësinë vet mendoj që edhe pap do ta bënte këtë si detyrë. Ja ta ndjekim. Zoti Fatjan, e morët pasaportën? Po. Dhe çfarë kishit nevojë? Tani edhe zoti Elton është i gatshëm për një ballafaqim. A mund ta bëjmë 5 minuta? Po, patjetër. Po. Pa problem. Urdhrani. Ju ngritët pretendimi sot në mëngjes kur bëmë një intervistë se zoti Elton mban përgjegjësi për 3 sahate dhe jo për një. Zoti Elton ndërkohë thotë që mban përgjegjësi vetëm për një sahat sepse ka biznes dhe jo familje. Si qëndron e vërteta e kësaj çështje? Shumë thjesht. Po ta ktheni kokën, bravo, është ajo kaseta e Çezit. Ajo kaset ka 4 sahat, nga cilët 3 i ka marrë zotria dhe një e kam unë. I kontrolluar me kamera, i mbyllur që nuk më jep mundësinë për të hyrë në një obor që është i përbashkët në kuptimin që është uji, është mbi automati etj etj. Pra është një gjë që është obor. I cili po ta shikoni e ka kthyer në lokal. E ka bërë me xhama, e ka rrethuar, e ka bërë dhe s'm le mundsinë qoftë për të hyrë brenda. Tani në këto kushte që ne jemi, dhe në këtë situatë që ne jemi, loja që është privat dhe është biznes, është thjesht ka të bëjë me tarifimin apo. Pra, kjo ka të bëjë thjesht me tarifën, që për biznes ka tjetër tarifë dhe për familje ka tjetër tarifë. Dhe kur ky ambient është dhënë me qira, ka qenë një kat për një familje, kat i tjetër për një familje tjetër dhe kat i parë për aktivitet privat. Dhe në këtë kushte ky ka marrë të tre. Është për biznes apo qoftë familje ka të bëjë vetëm me tarifimin. Dhe ky ka punuar gati 2 vjet në këtë situatë. Më pas dalin këto historira, kur fillon vjen fatura Çezit, Çezi fillon dhe rritet, ka ardhur një situatë në ky ka 15 milion lek për drita për të paguar. Tani ç'bën? Ka ndërhyrë në rrjetin e energjisë elektrike, ka bërë ndryshime dhe nga kati pare që nga ka 2 dhe nga 3. Atëhere, Zoti Fation me datë 7 nëntor të 2009-ës, më ka dhe një proces verbal, i cili thot që këto fësahat kanë qenë tuajt. Dhe proces verbali thot tekstualisht fjalët, në qo se të rashofim, që është paguar deri në muajnë shtator. Unë objektin e ka marrë me 15 nëndor në dorëzim nga Zoti Fation, nga motra e Zotit Fation, duke i bler dhe pijet alkoholike dhe të gjitha gjërat. Dhe në këtë objekt nuk ka pas atë nga proces verbali ka ngel vetëm banaku. Nuk e di mund ta konfirmoj dhe ekspresi i kafes që është i Zotit Fation. Ky proces verbal për mu bjen por sepse ja kam kthy librezat mrapshi duhet ishin paguar deri në muajin nëntor. Dhe deri në muajin nëntor ai proces verbal nuk ka qenë, domethënë, është bërë si proces verbal, po pa parjen fizike dhe teknike të sahatëve. Nga kërkesat e mia që i kanë bërë këtë Çezi, del, ja, kam aplikuar dhe sepse sahati i Zotit Fation, që pretendon që është shtëpi i lartë, banes, pretendon që paguan 11.000 lek drita të vjetra. Arrin paguan dhe 4.200 lek drita të vjetra, në bazë të tabuletave që unë kam marrë për Zotin Fation, nga kompania Çez. Dhe këto sahate kanë pas lidhje direkt me familje lartë, sepse nuk ka mundësi që unë të haxhoj në një sahat 1.200.000 lek drita dhe një sahat tjetër 370.000 lek drita. Kam bërë kërkesën, kanë ardhur, kam verifikuar që këto sahate nuk kanë qenë të lidhur me këtë strukturë dhe janë bërë shkëputjet e energjisë elektrike. Dhe shkëputja e energjisë elektrike, kjo sahati 25.105, është bërë në qershor të 2012-s. Kjo kontratë qiraje ka dhe shumë pika të tjera, që punët me palët e treta i zgjidh Zoti Fation, dhe Zoti Fation ka bërë kërkesën pritet energji elektrike. Kjo kontratë qiraje thotë që ka paguar 1200 euro para dhënje dhe Zoti Fation nuk ma ka pranuar 1200 euro. I kam dhënë lekët me mandat 5.000 euro dhe këtë nuk ma ka pranu Zoti Fation, po ma ka kërku në gjyq që nuk i kam pagu dhe ka qenë prezent vllajim dhe tekniku hidrauliku që ka montu banjo të lartë. Dhe të gjitha këto do më thënë janë shkaqe dhe pretendime të Zotit Fation që të më prishi një biznes. Si që më ka prej dritat, si që më ka prej ujtin me shpesh herë dhe panele djelore se thote janë të mija të i kam ble vetë,
siç kërkon ty në borrin që unë e kam bërë me djersën time dhe e kam rikonstruktu dhe të gjitha se ishte si VC. Dhe nga të gjitha këto zoti Fatjon kërkoi edhe një me gjithë ekonomistin e tij, erdhi këtu pa pik turpi në korrik, më ka kërku. Elton Mezini dua ngrejtje qeraje sepse ti po fiton djersën time. Kërkon të disinformoj opinionin publik dhe në një farë mënyrë kërkon edhe të mashtroj. Unë po të them vetëm kaq. Po ndjek rrugë ligjore, kur do ka hedh firmën time, ka mashtruar. Mund t'i ndiqni. Këta janë telefonët e mi. I kam marr, ka përdorur pasaportën. Telefonët që ka pasur tu, me emrin tim. Më ka ardhur një letër rastësisht, nuk e dija. Ka ardhur një letër rastësisht nga Telekomi, e cila thotë zotëri, po nuk i paguat, do ju çojmë në gjyq. Sa lekë janë shkova i pagova? Urdhëroni dhe datën mund ta verifikoni. Shkoj atje, them po tani. Tani thotë numri si kemë, po pse? Ti ka marr dikush tjetër. Kush i ka marr? Po sta themi. Po në fund insistova me thënë. Edhe i ka marr nga Telekomi, i ka çuar ke A Biznet. Dhe ka kaluar emrin vet dhe ka firmosur në emrin tim, mund ta shikoni, do i çoj ke prokurori. Urdhë, Fatjon Softa, me numër pasaportë ka çu dhe vërtetimin e pronësisë time. Po shoh do shkruaj verifikoj edhe pronësinë se mos këtë marr dhe shpinë. Në këtë formë kam frikë se edhe shpinë nuk ka marr. Megjithatë, un ka idesha për të thënë, pjesën tjetër le ta gjykoj opinioni dhe rruga ligjore. Zoti Fatjon t'akuzon dhe shqyqyqës më ka hyrë në shtëpi. Që është ky që hyn pronën time. Dhe un duhet të ruhem nga ky. Që më bën akuza për prostitucion e për drogë. Më hut në gjykatë civile me një kërkesë që unë shes në lëndë narkotike. Dhe ky prap vazhdon me akuzon që ka gojë dhe thot, zotria kam frikë se më hynë shpi që ti vjetë dokumentat e pronës. Qa pronë mund t'i marrë nuk ti zotri? Se ndrova dy numra telefoni, në bazë të kontratës e qeras, unë kam bërë një kërkesë për ndryshimin nga tarifa e Alp Telekomit në tarifimin e A Biznetit. Unë nuk kam bërë asnjë lloj falsifikimi, nuk kam hudhë asnjë lloj firme, kam hudhë vetëm firmën time, Elton Mezini. Se çfarë është bërë mes A Biznetit dhe Alp Telekomit, a gjë zoti Fatjon? Sa para keni për t'i paguar ju Çezit detyrimet? Vetëm ujin mars. 630.000 lekë. Kurse për muajin korrik dhe gusht janë lojrat po prap të dikujt tjetrit që do më prish punë. Ju e kam dhënë, keni këtu dokumentat, janë 15 milion lekë të vjetra për të paguar. Dhe qëra, ju e dini shumë mirë, se ka 1 dhjetor 2012 nuk paguan më. Zoti Elton e pranoi këtë gjë që nuk e ka paguar dhe këtë çështje ju e keni çuar në gjykat, në shkallën e parë keni fituar ju gjyqin, është në apel dhe këtë gjë do ta vendosë gjykata. Kjo është historia e mishëruar, ky është ballafaqimi. Dhe kuptohet në rastin konkret kemi dy palë që të dyja palët kanë të drejtë. Jo se themi ne thon ato, se cili për vete ka të drejt. Situata është këtu. Ajo që është për të pasqyruar. Ai që ka marrë objektin me qira dy kate, sot nuk ka drita. Ndërkohë, ai që është pronari i objektit dhe që ka katën e sipër, nuk hyn dot në shtëpi të vet përveç se me polici për të marrë sendet e veta. Këtu është konflikti, tepër i acaruar dhe ka dhe një vendim gjykate të shkallës së parë që është për çështjen e prishjes së kontratës. Dhe i ka dhënë të drejtë atij që ka ndërtesën dhe pritet apeli. Ka procese gjyqësore të tjera të cilat vazhdojnë. Ne për momentin po e lëm këtu sepse kemi edhe një gjë tjetër. Ne shkuam dhe tek ERE, tani kthehemi institucioneve shtetërore. Përderisa nuk ka institucione serioze shtetërore, do të ketë edhe konflikte të tilla. Pse nuk i lidhen drita këtij zotëris me një kontratë tjetër? Le të na thojë edhe Çezi, le të na thojë edhe ERE. Na japin një përgjigje, nuk i lidhen sepse kështu është ligji. Shkuam sot, ishte për i punë personale. Nuk ishin përgjigje sot, na jo. Premtua. Edhe shkojmë nesër prap. E po mirë, normal. Ka që ishin personte ne? Personte ka ishë, për me njerë do të lidhemi me studion e Tunajtit, ku na pret Ilva, mi mbrëma Ilva. Mi mbrëma Adana, mi mbrëma Armir, ne do të flasim në një ditë që në fakt kemi folur për avion, për drogë, për mushkonja, për divjakën. Do të flasim për aleancën Kuqezi, Krishnik Spahiu do të jetë në studio. Çfarë kërkon kjo aleancë, çfarë do të bëjë me planet e saj, me kë do të rreshtohet? Me opozitën, me majorancën, kërkesa për ndryshuar sistemin zgjedhor që pritet ta çojë në gjykatën kushtetuese, së bashku me mua në studio dhe zotin Spahiu do të jenë edhe dy redaktorët e gazetave më të mira në tre, gazetës së Mapo dhe gazeta shqiptare. Pas pak ju pres. Faleminderit, përshëndesim.
Të dashur miq, kemi mbërritur në fund të emisionit Alarm. Sigurisht që ne do të shihemi sërish nesër në orën 21 për kontakte në 0619 40 00 31. Vetëm SMS mund të paraqiteni këtu në Ishki në studio rruga Aleksandër Mojsiu, ose mund të dërgoni një email në alarm@oravisnews.com. Deri nesër në orën 21, ne sigurisht që do ju urojmë gjithë të mirat. Ndërkohë mos harroni edhe ritransmetimin e kësaj puntate po nesër në Channel One në orën 25 minuta. Kalofshi mirë. Natë mirë, miq të nderuar.